Profesor Tupja, pa. Ka bërë një libër që në atë kohë konsiderua skandalos. Fjalori erotik. Ka qenë te studio imin mos herën e parë, ndër herët e parë. Dhe pastaj është një nga fjalorët më të përfolur dhe më të përdorur sot nga fëmia tit dhe fëmia im. Dhe unë po të themi histori personale. Në fjalorin akademis nuk ka asnjë fjalë. Po pra, dhe unë po të themi një gjë personale. I mbirë përdorte një fjalë, që unë vjen zor të them tu se jemi në televizion. I që gërmën e parë. Dhe po grindeshim tryes në bukës, në thoi është fjalë ndyrë. Jo, dhe nuk është fjalë ndyrë, e kam pa, dhe ku e ke pa të fjalori tupes. Tani, ky fjalor, nuk është fjalor që i pëlqen ti profesori tjetër. Dhe e di pse apo? Sepse ai është fjalor jashtë normës, jashtë standardit, jashtë gjitha sinoreve të centralizimit të shokut veri. Dakor, tani, jo, më dëgjon dhe mua, jo, profesor. Unë kam redaktuar fjalorin e jargoneve. Ky thot mua nuk më pëlqen. Unë e kam redaktuar fjalorin. Fjalorin e jargonit ku vjen? Jargonit. Të gjuhës shqipe. Ku vjen? Sepse më duaj, jam duke shkruar një material dhe më duaj gjithë jargonet e vitit 1997. Nuk e gjejmë asgjë. Unë e kam redaktuar këtë fjalor në vitin 2007. Profesor, në një vitin fjalorin e vitit 1997 nuk e ke vëlla. Nuk e ke jargonin e 97. Slengut 97 nuk e ke. Nuk ka fjalor të imbi. Nuk e ke. Mund t'i referojmë profesor Tupes me fjalorin e tij. Të vitit 1997. I cili na ka bërë fjalorin e luftës, fjalë e fundit. Enkel, fjalori profesor Tupes që na ka bërë vërtet me turp kur e kemi parë. Unë isha krenar për atë fjalor. E di që shfryzohet nga një nga këta alternativët sot për të thënë këtë që po të them unë. Që gjuha greke ka dal nga fjalët e pistat shqipes. Profesor Urime, ja pas gjatë në cilë një ditë. Aji është divulgativ, apo? Aji është divulgativ. Po shiko. Po po ta ka me fjalorin që një negativ. Ata janë vulg. Ata janë vulg. Një vëlerë ata. Vulg. Ja që ai ka shkuar te trim. Fjalori gjuhës shqipe nuk e pranon. Kan futur fjalën AIDS dhe SIDA dhe nuk kanë futur emrin e të vetmit mjet që na mbron nga AIDS dhe SIDA, prezervativi. Se është fjalë nuk e di, sepse vjet e vështirë kur nuk të ndoset. Duhet ta përdorim, duhet ta përdorim prezervativ apo kluf? A kluf, kluf jo, e kanë vënë kluf, po jo, ky çika kluf fare se kanë vënë. Fjala ky çika burr me bole, a se këtë se kanë vënë? Se është e mundur këtë burr i bole. Po si kemi lindur ne? Tjetra karikatori, karikatori. E morë vesh, ju kuptoj. Po je jashtë standardit, mos harro këtë gjë. Në prezervativ. Në standard, zotri. Prezervativi vjen e shpiku në prezë. Në prezë. Mirë, po, mua vjen keq, po po e këthejmë në një emision humoristikë. Kjo është e gjitha humoristike, profesor. Bëhu humoristike, jam dërse. Kjo është e gjitha humoristike. Ju jeni shqetësu vetëm. Ne jemi zbavit me këtë gjëmë. Jo, dhe ne jemi zbavit me këtë gjëmë. Nuk e ti, nga lini njerëzit, bashkohet një mik me një mikesh dhe delë, një fëmi me ose palesh. Ate, vini me fjallet, e kanë fjallet, gjithë fjallet të tjerë, fjallet vulgare, i ven me vulg. Emrin popullor të penisit, të vaginës. Po do vjetë, me kodë. A me kodë, po, do këthejemi dhe atë. Po do vjetë me kodë.